Jam këtu për t'ju informuar se sot ne deputetët e majorancës sapo i kemi paraqitur një kërkesë kryetarit të kuvendit për shkarkimin nga detyrat e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve zotit Klement Zguri për shkelje të rënda të ligjit të dekriminalizimit. Vlerësimi individual që Klement Zguri i ka bërë kësaj çështjeje nga pozita e drejtuesit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është një shkelje e hapur e ligjit. Zoti Zguri nuk arriti të ngrihet mbi të kaluarën partiake, duke humbur kështu dhe besimin e investuar për të në marrëveshjen politike të 18 majit, dhe duke u bazuar në dispozitat e ligjit të dekriminalizimit, që zbatohet me përparësi ndaj kodit zgjedhor, dhe neni 18.dh të këtij kodi, ne kërkojmë shkarkimin e zotit Klement Zguri nga detyra e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Faleminderit.